janë grumbulluar shpesh kove të fundit. Momenti të vërtetës për përfaqësuesen U21 të Kosovës është marsi i këtij viti, ku do të garojnë për kualifikimet e kampionatit evropian 2019, që do të mbahet në Itali. E këto janë përshtypjet e para të selektorit të U21. Letos më thonë me fitu për vojen, letos më thonë që është grupi i fort, letos janë krijuar gjanat në teori, por unë mendoj që ne me gjithë lojtarë, gjithë këtu që marrim pjesë në këto gare, është shumë e rëndësishme me qenë euforik prej këtij momentit, por më shumë si të popullit gjanat sy me qenë moral. Kosovo, Group 5, first ever under 21 participation. Ekipet të Rafet Prekazit i ra që të luaj kundër Gjermanisë, Izraelit, Norvegjisë, Irlandës dhe Azerbajxhanit. Jemi vetëdijshëm për kualitetin që kanë gjitha përfaqësuesit, jo vetëm këtë grup, por përgjithësi në Europë, dije se ka shku futbolli përpara. Nëse procedurat me dokumente do të shkojnë mirë nga FFK-ja, Prekazi mendon që do të ketë ekip të fuqishëm. Kemi listën që janë lojtar shumë kvalitativ, këto ditë do të kemi kontakte me ta, po nëse i arrim qëllimin të bëjmë këtë listë prej 25 lojtarëve që kanë mendojnë që janë kualitet, mendojnë se mundu me bo një përfaqësuese mos më në hongër kërkushtësi. Kosova ndeshjen e parë kualifikuese për kampionatin evropian e zhvillon më 25 mars në Irlandë, e Prekazi për këtë ditë bëri një premtim. Do të mundohemi të thirrim lojtarët më të mirë që ekzistojnë shqiptarë që kanë kualitet.